Thirrjen e presidentit serb Aleksandar Vučić për takime 22 mars nuk e kishin refuzuar. Komandante polit serb që veprojnë në Kosovë u paraqeten në takimin e Këshillit të Sigurisë të zhvilluar në Beograd. E pranishme aty ishte edhe Liljana Stevanović, gjykatëse në Mitrovicën e Veriut, e cila shkoi shumë e u suspendua, por njëjt nuk ndodhi edhe me zyrtarët policorë që ishin aty. Me ta tani po merret Inspektorati Policor i Kosovës. Por i shqipari policisë së Kosovës, Rashit Çalaj, thot se kjo nuk është dashur të kalonte fare tek inspektoriati, po ata duhet të i suspendonte ve drejtori policisë së Kosovës. Drejtori i përgjithshëm i policisë është dashur në atë moment të bëjë suspendimin e tyre, dhe ata kur të kthehen prej Serbisë, është dashur që në zyrat e tyre të pret vendimi për suspendim. Por si e konsideron Çalaj mos marrjen e një vendimi për këtë çështje? Kanë gabuar, e di që kanë pas presion edhe për faktorin ndërkombëtar në mënyrë që si pas tyne mas të eskalohet situata, mirë po gabim është veprimi, është dashur të suspendohen me njerë dhe pastaj të dërgohen në inspektorat për ndonjë shkele eventuale ka aspekti penal. Se zyrtarët policor nuk duhet të ishin aty, e thot edhe Mefail Bajçinovsi nga Lëvizja Vetëvendosje. Për dallim nga Çalaj, ky thot se inspektoriati duhet të merret me policët. Jo, nuk mune drejtori policisë me marrë vendim, pa një rekomandim të inspektoratit policor. Sepse inspektoratit policor është ai që vendos se a kam bërë shkelje, apo nuk kam bërë shkelje zyrtarët të cilët janë takuar me Vučićin. Por për më suspendimin e tyre, ai gjithashtu ka një mendim tjetër. Por nuk i bën më të besushëm ata, ose të pa besushëm pse kanë qenë me Vučićin. Sepse shumica e tyre e dim se si janë punësu në policinë e Kosovës. Dhe sa kanë, sa i kemë besushmëri ndaj tyre. Andaj unë mendoj që inspektorati policor është ai i cili vendos. Se me këta polis duhet të merret inspektoriati, e thot edhe Nureddin Ibishi. Por si pas ti, më problematike mbetet një gjë tjetër. Pa dash me arsytu kohë zgjatjen, mendoj që mu kjo, pas që ka të pas bëj edhe me një takim të Këshillit të Sigurisë në Beograd, përshije e tyre në këtë qasje, posedimi informacionit klasifikuar që ata ka mujtë takin një uri për atë, dhe që është në merëzishmëri të lartë, është qërësje që inspektorat policorë të telme etime pra të konkrete. Për këtë qështje të shta dërgoj pyetje edhe në inspektoriat, por gjatë ditës nuk mori përgjigje.